Mëngjesi. Mëngjesi, zotri, nga telefononi. Unë jam ai nga Vlora, qërinë Jerin Tiranë. Tiran, po. Përshëndes. Si ai që janë me mira. Pa tjetër. Siguria në vend si e shikojmë neve. Si e shikoj unë pa. Pa tjetër. Siguria në vend ka të bëjë me një përballje të pamundur për të frenuar krimet, sepse ka 30 e ca vjetë që investohet për krimin. Mbillet krimin në kushte optimale për të zhvilluar sa më mirë. Si për shumë. Po dalin të burgosur me 20 vjetë burg që kanë shkuar në burg pa faj. Do bëj kjo burgos, do kërkoj në një vetë drejtësi kjo apo janë rëmbyer njerëz, fëmijë, femra, gjëra, janë shitur, janë transplantuar organet e tjera e tjera. Çdo bëjnë të afërmit kur të marrin vesh? Janë marrë prona ku të mundin dhe vetëm ai i Zoti pronës nuk e ka në dorë pronën edhe e kanë të gjithë ata që si janë të Zotit. A do të kemi një konflikt këtu ne të pamundur për ta fikur? Po. Drejtësia gjithashtu. Mjekësia ka vdekur njerëz me pazare parash. E gjithashtu shkollat e drograt e gjërat e tjera, sepse nuk mbarojnë. Dhe këto i fashte se ka dhe shumë të tjera që të kuptojnë njerëzit që këtu është një vënd që s'mund të ketë qëtësi. Dhe nuk ka këtu qeveri të ndreqi këtë punë, se këto janë të trashëguara. Vetëm një qeveri revolucionare, një junt mund të bëj këtë. Po dhe junt është vrasë, është kriminale dhe shërën të ka se e bëjmë Krimi, kriminale të drejtësia bëjmë nuk punë. vjet nëpërmjet krimit. Kjo është E, të me logjika. thënë, në vëndër në të vërë, ne të vrasim njëri tjetën, po në vret junt apo një të gjë është, po që duat të temte. Se ja për shumë la i në Memaliaj, e kishtë vrarë, e kishtë vrarë të afrëmi, për tokat. Jo ndajemi këtu, jo ndajemi këtje. Se këtu nuk janë ndarë tokat, fjala vjen që ti e të vënë një kufi atje dhe me njerët verifikohet që kjo është e arbrit, kjo është e filanit, e sazanit, do më thënë, na Problem, vlora. tokat janë shumë problem, është e vërtet Jo vetëm tokat, jo vetëm tokat, kadastra. është investuar në të gjitha, për shumë jam u kujtu edhe një gjë tjetër. Pronari palatit ka shitur shpinë 4 herë. Këtu te palati im vin njëri dhe pyet që thot ore, kam një shtëpi unë këtu e kam bler, vin në Anglia, thot. Atje është një banor tjetër, do me thënë këtu krimi është investuar, fuqishëm dhe është pa mundur të Dhe shkojmë shrënjot. te problemi më i madh, drejtësia. Drejtësia e munguar. Po jo, së shpuna vetë me drejtësi, Edhe sepse është pa ngjarja në mundur. Velipoj kishte qenë problemi i drejtësisë. Ngjarja në Velipoj që u vran dy të rinj, pra që ekzekutuan. Dakord, më dakord, nuk un nuk mund ta marr një hallg të vetme, se drejtësia s'mund ta përballoj gjithë këtë dallg. Për shembull, edhe atje te transoqeaniku që përballon dallgët thotë mos dil sot, thotë ai se ka dallg të mëdha. Mos u fusni sot në det. Të ndërpriten tragete, për shembull. Pse? Dallgët janë shumë të mëdha. Edhe këtu dallgët e krimit janë shumë të mëdha dhe janë në çdo qelizë. Është investuar pra thash, është investuar në mënyrë perfekte për krimin këtu. Pastaj mos them që ky ishte qëllimi i Sali Berishës, se pastaj politizohet, por kështu është bërë këtu. Dhe drejtësia dhe po të doj ka frikë më vla, se vera i tjetëri i thotë, qare, mua do dënoshtin? Edhe e mbyll gojnë ai. Sa me dëshirë, sa me pajirë, sa me presion, sa me joshje, e s'ka që a bën asnjëtu. Tu vazhdon Dhe ndërkohë, spontanisht. t'ju them,
se u bëm disa ditë që po e bëj emisionin e mëngjesit dhe dua që ta bëjmë edhe bashkëbisedim, t'ju them disa disa fakte, ndoshta që nuk kanë dalë mediatike, ndaj drejtuesve të SPAK, prokurorëve të ndryshme të SPAK ka kërcënime të frikshme në pjesën më të madhe, por ata nuk i bëjnë denoncimet dhe vijojnë punën e tyre. Pra, për ta mbështetur atë që thatë dhe ju, pra krimi nuk është i lehtë për të mposhtur. As krimi, as... Sidomos këtu te ne që është kriminalizuar gjithë shoqëria. Por janë prokurorë vërtet shumë të mirë ata që po punojnë për momentin në SPAK edhe vërtet që nuk janë tutur në asnjë moment, pavarësisht se është e vështirë që të shkosh gjërave deri në fund. Po patjetër. Për mendimin tim SPAK-u nuk është se do po? Po. Për mendimin tim SPAK-u nuk është se do të kriminalizoj shoqërinë dhe do të çoj gjithçka në vend. Patjetër, patjetër. SPAK-u, dhe mos harojmë, SPAK-u është prokurori, nuk jep vendime, është gjykata që jep vendime. Pra, mos... Dakor, si do që tjetë, edhe gjotina ati ishte e Robespierit, nuk e bënde. Pa. Problemi është këtu që Shqipëria duhet të bëjë një reformë që ta lë mbrapa të shkurën dhe të filloj një rrugë të re, duke marrë me vete edhe njërës të korruptuar, por me mëndje në kokë që këte jetutjes nuk mund të korruptohesh më dhe nuk do të falesh më për gabimet. Kjo është, nuk mund të zhbësh gjithë atë që është bërë këto 30 vjetë. Mirë, falenderoj. Të falenderoj. Mirë.